creștin diet, urăm zva creștin diet, urăm zva creștin diet, de vitinerii. Urăm zva creștin diet, urăm zva creștin diet, urăm zva creștin diet, de vitinerii. Përshëndetje, me siguri ju jeni duke thënë me vete. Unë e kam parë një herë këtë film. Një tjetër histori për festat e fund vitit e treguar nga një yll i ri adoleshent mes xhirimeve të serive të komedisë tyre, o, kaq të famshme. E po, unë jam këtu për t'ju thënë, jo këtë herë. Se unë nuk jam një yll. E po, akoma jo të paktën. Dhe kjo nuk ka të bëjë me se si ky dhe ky shpëtuan krishtlindjet për të gjithë djemt dhe vajzat e mira. Në fakt është më tepër për babagjyshin që vjen në vit disa punë me disa njoje të vjetra. Dhe për disa fëmijë që aksidentalisht shkatrojnë krishtlindjet. Pikërisht, asgjë poshtë pemve. Një katastrofe shkaktuar nga një fëmijë, nga unë, që ishte i zgjuar për të mirën e tij. Një fëmijë që ngatroi qytetin e tij. Unë gatrua me babagjyshin, unë gatrua me krishtlindjet dhe me gjithçka çfarë përmban ajo që quhet univers. Ose të paktën, pothuajse funksionoi kështu. Prandaj merrni nga një filxhan të madh me çokoladë të nxehtë. Uluni, relaksohuni dhe shijojeni xhiron, sepse kjo është një krishtlindje mjaft e veçantë që ju nuk do ta harroni kurrë. A blip in the sky, a jolly red guy. We got to catch Santa Claus. He's on his way, got a super cool sleigh. We got to catch Santa Claus. Well, ho, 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 where did he go? We got to catch him because we need some proof. He's up on the roof. We got to catch Santa Claus. Santa Claus. We got to catch Santa Claus. We got to catch him because we need some proof. He's up on the roof. We got to catch Santa Claus. The schedule is tight. There's only one night. We got to catch Santa Claus. He's fixing to leave on Christmas Eve. We got to catch Santa Claus. We gotta be quick to catch Saint Nick. We got to catch him because we need some proof. He's up on the roof. We got to catch Santa Claus. Veronika, duket si një tjetër krishtlindje gjet për këtë vit. Ashtu duket, Trevor. Brava jote. Pra, Veronika, unë i kërkova babagjyshit një set të ri shau këtë vit. Në rregull, e po, çfarë i kërkove ti atij? Asgjë, Trevor. Unë nuk besoj tek babagjyshi. Seriosisht e ke? A, pra tani. Më vjen keq, Trev, është mos besuesja brënda meje. Unë zakonisht nuk i besoj gjërave që nuk i shoh. Veronika, nuk e pse e shikon atë për ta besuar që është i vërtet. Më lër ta kuptoj këtë. Ti beson në një burr mbi peshë që vjen rrotull me një slitë udhëhequr nga drerë magjik fluturues? E po, në një këndvështrim, po. Trevor, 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 mendoje mirë.
janë 2 miliard fëmijë në të gjithë botën. Edhe çfarë problemi ka? Edhe sikur baba gjyshit u jepte dhurata çerekut të tyre, slita e tij duhet të ishte 3 herë më e shpejtë se sa shpejtësia e zërit. Po, vazhdo. Supozojmë se çdo fëmijë merr një dhuratë në masë mesatare që peshon rreth gjysmë kilogrami. Slita do të mbante afërsisht 400 mijë kilogram ose peshën mesatare të një anije të madhe. Mos i ke lexuar në internet to? Në tokë, një dre normal nuk mund të tërheqë më shumë se 150 kg. Edhe nëse marrim të mirëqenë që dreri fluturues tërheq një peshë 10 herë më të madhe, unë nuk e di si mund të ta them këtë Trevor, por nuk duket edhe aq e besueshme. Teori interesante, Veronica. Të lumt, por babagjyshi nuk funksionon sipas shkencës. Ai është magjik. Sido që të jetë. Oh, më qira fjala. Shamat. Një lojë mos e shumë ti dramatike si zakonisht, Gabriel. Po e rol, zemra po më rreh akoma. Ju rëmzuar krishtlindjet dhe vitin e ri. Trevor, kam një pyetje. Thjesht kurioz, ç'ishte ajo biseda për baba gjyshin gjatë lojës së shaut? Po ç'ishte ajo, Trevor? Shkatërove një turne mjaft të mirë. Un po mundohesha ta bëja lëmsh. Ja hiqa mendjen nga loja. Tash përqendroje. Trevor, ti humbe lojën. Është ajo që duket nga jashtë. Më falni. Hey Roni. Të ra diçka. Më lejo mua. E di se cili është problemi yt? Ti nuk beson tek magjia. Është në dorën tjetër. E vërtet. Po sikur mos ishte? Trevor, a mundet thjesht të bindesh që ne të dy nuk bjem dakord? Në rregull, Veronica, por baba gjyshi ekziston, e ndjen në zemrën time. Duhet të jetë thjesht thartir stomaku. Haha, shumë për të qeshur. Oh, për qafimi, shkopi magjik të zëllues, një birë shilberit. Çfarë po shikon ashtu? Oh, asgjë. E di, unë po mendoja. Po si kur ta vërtetoj që baba gjyshi është i vërtet? Të ma vërtetosh? Si? Në prova fizike. Prova fizike të baba gjyshit? Pikërisht. Gjithçka që duhet të bëj unë është... E po... Ta kap! E ke parasysh që ti të mund ta shohësh. E po, kjo do t'ishte fantastike. Sa keq që ai nuk ekziston. Unë besoj tek baba gjyshi. Për mua i vërtet është ai. Nuk ka mundësi që drerët dhe një slit të qojnë një burë të shëndosh në një shëtitje të gjatë. Dalo pikërisht tani, më lërë të tregoj se si ai mund t'i bëj të gjitha brenda një nate. Nuk ka mundësi, është e pa mundur. Fakte do t'a tregojnë se s'ke të drejtë. E di, Veronica, nga ndryshimi i orës, nëse baba gjyshi udhton nga lindja në perëndim, ai fiton 31 orë nga vigjilia e krishtlindjeve për të punuar. Dhe jo afërsisht 12 orë, si në kritikën tënde të keqe. Ishte tentative e bukur, Trevor, por kam frikë se shifrat e tua janë njësoj si emri yt. Mekanikisht të sakta, por jo të sofistikuara. Këto janë të gjitha. Thjesht fjalë koti. Kam nevoj të shoh prova. Thjesht mbylli syt dhe do të dëgjosh. Drerët në qati. Nuk ka mundësi që ky baba gjyshi mund t'i bëj të gjitha në një natë krishtlindjesh. Por çdo gjë është e mundur, përsa ko ti beson. Pak të do të tregojmë se s'ke të drejt. Në fakt, nuk e di as pse po e bëj këtë bisedë. Errol, Gabriel, ju besoni tek baba gjyshi apo jo? Ne e evitojmë marrjen e një qëndrimi në kështu gjërash. Në metafizik njerëzit preferojnë të shmangen. Por ju do të më ndihmoni që ta kap? Oh, shoku, po. Në rregull, djema, kemi punë për të bërë.
Detyra jone para është të mbledhim informacione. Pra, ku mund ta gjejmë këtë trashëluqje? Disney generatorët kryesor. Disney generatorët kryesor. Bateritë solare dhe udhëzuesin e rrugës. Bateritë solare dhe udhëzuesin e rrugës. Po mbyllën dyert. Mbyllni dyert e hangarit. Kjo ishte 10 sekonda më shpejt se vitin e kaluar, zotri. Bëni pushim nga stërvitja. Kujdestarët e drerëve të raportojnë tek hangari. Unë e pashme, djema jeni më të mirë. Si thoni për atë kafen? Urderoni, kjo është kapucino juaj, dyfish dhe shish me festive pa kafein e raur, por ju e të razurë, dhëtërni. 2-1-3, raportot e këzyra kryesore. Qumësh soje? Kush futi qumësh soje në? Ti e di se shso doktori, për këtë gjëba ba gjyshi imi vogël. O e dashur. Elfi 36, telefonoj mamas. Ma jep këtu. Çfarë do të thuash? Jepi. Edhe tjetrën. Kujdes nga dreri i tërbuar. Të kam në vëzhgim, zoti baba gjysh. Thejuni punës të gjithë. Kemi punë për të bërë këtu. Në rregull. Filloni të kërkoni dhuratat, njerëz. Filloni. Le të shkojmë. Baza 3. Jongo të arqet, e janë i! Jongo të arqet, letër më shtjese, më shumë dhurata, ja ku janë, sotri! Ho, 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 ho! Gëzuar Krishtindjen! Psst, a ka shkuar ora 4? Edhe 3 orë të tjera, friend. Zot... Gëzuar Krishtlindjet, gëzuar, gëzuar. Gëzuar Krishtlindjet, gëzuar. Eksaktësisht, çfarë po bëjmë këtu, Trevor? Veronika nuk beson fare në magji. Kështu që do të përdorim shkencën për ta kapur. Fillimisht do të na duhen disa prova nga ekzemplari i yt. E po, përse të mos e marrim në mënyrë serioze që tani? E po, duhet të gjejmë identitetin e tij. E dini, të sigurohemi që ai është me kohë. E sollo djema? Sigurisht, ja ku është rrezja X9000. Është testuar vetëm në laborator. Shpresoj të ketë plumb në mbathje. Ha, ha, ha. E ja këtu, djalosh i ri, tani do të më thuash mua se çfarë do për Krishtlindje këtë vit. E po, faktikisht, vetëm disa foto të tuat. A, po, sigurisht. Jill, të lutem na bëj një foto. Kjo nuk do tjetë e nevojshme. Unë kam sjell fotografet e mi. Hej, shiko, një Ilber! A dënëja? Umor, referenca vizuale? Umor, e po... Ai ka një masë gjigante mbushje e poliestër në pjesën e gjoksit të ti. Dhe ka vënë një mjekër fillestare me një origjin fibre të panjohur. Përgatitu, Trevor. Ta-ta-ra-ta! Ai burri në sheshin e qytetit nuk është baba gjyshi. E po, si do t'a gjejmë baba gjyshi në vërtet? Zotëri, drejt internetit! Kërkojmë për baba gjyshin... Chris Krengel, Shën Nikolasi, Baba Krishtlindja, Thëngjil Klausi, Papa Noel, Pre Noel, Zhulemo, Babo Natale, Veronika? Veronika? Po kush e thiri këtu? A ty ke qënë ti gjatë gjithë kohës? Ha, pra djema, po humbis në kohën kotë. Është vigjilja e Krishtlindjeve, le të bëjmë do një gjë të bukur. Ha? Ha? Mirë, mirë, për hirë të situatës po them, po sikur unë të mendoj se baba gjyshi ndoshta ekziston, por në një lloj universi tjetër paralel alternativ. Atëherë, ti po thua se ai jeton në një planet tjetër? Jo, unë mendoj që është duke thënë se ai ka një makinë kohe. Jo, unë thjesht po bëja shaka. Shikoni, unë thjesht po mundohem t'ju ndihmoj të shikoni që po bëni si të çmendur.
Në regull, Veronica, ti me të vërtet po fillon që të na mërzisësh. Por këto që thoni janë qesharake. A keni të pak të ndonjë plan? Në regull, atëherë, pyetje me vend. Kush ka ju të dy kam bajtur shënime? E po, kemi një itinerar, një ritëm dhe një hëmendësim të drejtë për orën kur ai do të kalojë. Me një diferencë të vogël gabim. Pothuajse me përmasat e Texasit. Ky nuk është një plan. Nuk është asnjë ide. Po thoni thjesht një tu fjalësh për të përpjekur të dukeni shkencor. Mbase. Por unë do ta kap babagjyshin dhe ajo do të të mjaftoj si provë shkencore. Trevor, shpejt, erë në dhomën e vëzhgimit më një herë. Besoj e dini që sot janë krishtlindje. Viti i ri do dhe një javë që të vi. Po i dashur sigurisht. Po festonim sepse sa po pikasëm një komet të rallë të pazakont në hapsir. Quhet lëngrirja. Thjesht një top i madh me akull faktikisht. Dhe pra në orbitës së tokës ajo është një herë në 100 vjetë. Pikërisht për krishtlindje. Wow, urime, Dr. Taylor. Si do ta festoni këtë? E po janë krishtlindjet, siç e dini, dhe do t'ikim tek gjyshja. Gjë që më kujton, a do të vish ti, Trevor? Por ne kemi një raport për të bërë për atë librin e krishtlindjeve. Raport për librin e krishtlindjeve? Po, na doli kështu si në momentet e fundit. Apo jo, Eros? Sigurisht. Si të thoni ju, zotri. Në rregull, Trevor, mund të vish më vonë. Keni gjell në frigorifer nëse ju merr uria, fëmijë. Në rregull. Kjo do të jetë qendra jone e kontrollit. Je i pandeshëm, e di këtë? Kjo të pëlqen ty tek unë. Pra ky është ngrirësi, ha? Sa kohë kam që flej? 100 vjet ke, zoti ngrirje. Faleminderit për pritjen. Kam humbur ndonjë gjë? Shef, ti jeton në një koment. Çka këtu për të humbur? Në rregull pra. Çfarë kemi në agjend? Po mendonim të sundonim një planet. E dini, të nënshtronim një sistem diellor. Ja, nuk jam në humor, nuk jam në humor. Çfarë kemi tjetër? Po afrojnë krishtlindjet, zotri. Krishtlindjet? Ju e dini se çdo thot kjo. Koha për të vënë zinxhir gomave. Koha për të veshur mbathje të gjata. E dini, ndonjëherë nuk më besohet që kemi dalë nga e njëjta dëbor. Është koha për të kapur babagjyshin. Bingo! Edhe këtë herë ne do ta kapim atë. Kjo mund të duket pak si pyetje idiote, djema. Atëherë mos e bëj. A mund të më thoni çfarë keni me babagjyshin? A nuk ju a kam shpjeguar juve këtë më parë? Ndoshta nuk kam thënë dhëm po ku. Fantastike. E bëre të këndoj. Babagjyshi, s'më kushtoj vëmendje kur babagjyshi. Nuk ishte i këndshëm dhe i sjellshëm. Babagjyshi, nuk kushtonte kur kohë. Tani kam një listë. Kam listën time, babagjyshi, nuk më solli kur gjë. Babagjyshi, nuk e dëgjoj dëshirën time. Dhe babagjysh, nuk kërkoj ndjesën tënde. Tani kam një listë, kam listën time. Një! Nuk më pëlqejnë ato pantallonat e gjëra të kuqe, babagjysh. Dy! Dhe ç'bën gjithkohë në qendrën tregtare? 3. Nëse do t'isha futur unë vjedhurësi në shtëpinë e dikujt në mes të natës, 4. Do t'më fusni në burg. Edhe që janë gjitha ato biskota? 5. 6. 7. 8. Babagjysh, kam një problem me ty. Babagjysh, mendoj se edhe ti e di. Babagjysh, do gati të bësh babakush? Sepse kam një listë. Kam listën time. 1. Babagjysh. 2. Unë do të të kap ty. 3. Vi për ty. 4. Zotëri, sepse kam një listë. Kam listën time.
ai ka një list, një list të vetën. Sepse kam një list, ai ka një list. Oh, un kam listën time, sepse un kam një list. Duhet të kapim, duhet të kapim baba gjyshin. Listën time. Silni drerët! Silni me njëherë drerët! Drerët në bord! Filoni protokollin e krishtlindjeve! Protokolli i krishtlindjeve me njëherë! Më shumë dhurata! Ja dhe një ngarkesë tjetër! Dhe një dyzinë me rozë! Tani! Rije lartë! Shtyum brava! Shumë lartë! Afrohu akoma! Nga dal aty! Nga dal! Nga dal! Un shumë e paqë me Charlie! Ha! Jakube! Kjo ishte e fundit, largohuni të gjithë! Pregatituri të zbukuroni koridoren. Zbukurojni ato ndjema. Gati për inspektimin tuaj, sotri! Lodrat? Pa? Mbajt se për drerët? Pa, dhe mos u bëni me rak, i kam vënë dhe pullat në listë. Se kredi një vogël babajysh. Me qëra fjaga, ku është ajo lista? Ha? Mund të flasim pak babajysh i dashur? Çdo gjë për ty e dashur. Të kujtohet në çbit jemi? O, zot, o, zot. Kanë kaluar 100 vjetë, si fluturon kështu kohë? Me që për flasim për kohën? Është koha të shkojmë. Lëngrirja për pak sa s'të kapi erën e kaluar, po si kur t'a provojnë të kapin sërrisht. Ti si të merë me ta. Ndo është ta duhet të rish në shtëpi këtë vit. Mund të dërgojmë certifikata dhuratash. Dhe kam dëgjuar se në polin e jugut është shumë bukur tani. Ej, pa unë e mbaba gjyshi, e qëfar mund të ndodhë? Shumë e dukshme. Shumë primitive. Jo keq. A i ka potencial. I e fiksuar keq me këtë? Jo, nuk është e vërtet. Në base do të na duhet ta lyejmë oxhakun me gjitës të fort. Pra Trev, nuk e pse e bën këtë për mua. Kjo nuk është vetëm për ty. Jo. Unë po e bëj për të gjithë botën. Për të gjitha Veronikat atje jashtë. Unë, Trevor Taylor i dytë, do të gjejmë në fund përgjigjen e pyetjes më të madhe në jetë. Do të zgjidh një nga misteret më të mëdha. Do të vërtetoj një herë e mirë se baba gjyshi ekziston në të vërtet. Edhe më pas do të mbaj një konferencë për shtyp. Në rregull, ndoshta jam pak si shumë i fiksuar. I ke kaluar kufin, Trevor. Jeni shumë patetik. E dini ajo ka të drejtë. Ne jemi patetik. Një pyetje kam. Eksaktësisht si do ta kapim ne atë? Jeni me mua sipër, zotrinj. Dhe ti, zonjush. Gjithçka do të zbulohet. Është perfekte. Nuk mund të gaboj. Ju prezantoj lazerin me reze për tërheqje hapsinore. Një goditje do ta tërheqë slitën e tij direkt në tokë butësisht. Badabim, badabum. Pjesa tjetër është histori. Të lumë! E si që mund të ashini, këtu kam komponentin e këqyrjes. E po, nuk mund të vija dorë në... si mund të them këtë? Laserin me fuqit të lartë? Po pse nuk e thej që në fillim mund të marrë shkua modelin industrial të prinderve tanë? Po, ata e mbajnë në plera. Ende të paketuar. Por pse mbajnë prindritua një laser industrial? E po atëherë që loj me ullje... Me gjysëm të shmimi, nuk i rezistonin dot. E po, Jakub, pra! Jemi gati për të nisur. E di, Trevor? Unë po mendoja se... Po? E vlerësoj shumë këtë që po bën, por ne të dy e dim që nuk do ta kapësh dot. Dhe nuk dua të jem përgjegjëse për shkatrimin e ëndrrës tënde. E shikon, kjo është pikërisht arsyeja pse duhet ta bëj këtë, Veronika. Nëse është e vetmja mënyrë për ta vërtetuar se ekziston? Një shkëndijë në qiell, i kuq dhe i këndshëm, duhet të kapim baba gjyshin.
Ai është rrugës, ka slitën e papash. Duhet kapim baba gjyshin. Oh, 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 po shkoj a i. Ne duhet ta kapim atë, sepse sepse na duhet prova, që ai është bica ti. Na duhet kapim baba gjyshin. Na duhet të kapim baba gjyshin. Na duhet kapim baba gjyshin. Duhet ta kapim atë sepse ne na duhet prova, që ai është mbi çati. Na duhet kapim baba gjyshin. Axheta është plot, ka vetëm një natë. Na duhet kapim baba gjyshin. Ai do të largohet në natën e Krishtlindjeve. Duhet kapim baba gjyshin. Ne duhet të jemi të shpejt për të kapur shënikun. Të kapim atë sepse ne na duhet prova, që i është mbi çati. Duhet të kapim baba gjyshin. Duhet të kapim baba gjyshin. Duhet të kapim baba gjyshin. Të kapim atë sepse ne na duhet prova, që i është mbi çati. Duhet të kapim baba gjyshin. Ne na duhet prova, që i është mbi çati. Duhet të kapim baba gjyshin. Në regull, ta përsërisim edhe njëherë. Merë shenjë me këta. Dhe gjuan me këta. Dhe pastaj, përdor këta gjën tjetër për ta bështjel. Është si të peshkosh, shef. Të peshkosh për baba gjyshin. Por, çdo përdorim si karem. Kjo është e bukura, shef. Nuk ka nevoj për karem. Bukur, e kuptoj. Jo, faktikisht nuk e kuptoj. Mund ta përsërisim edhe një herë? Ju djema po flisni shumë shpejt në fakt. Filloni numërimin mbrapsht. Fillon numërimin mbrapsht. Filloni numërimin mbrapsht. 24 vjetor, itinerari i përshtatur për vijën kohore internacionale. Diell hije dhe hije hë. Vë morën e vazhdimësis. Sinkronizoni tani. Aha. Vëmendje, vëmendje. Pastroni bordin në hangarit. Shumë për qeshur, Rogluqe, ti e dhe këshporta e drerve. Më bëj krenare, baba gjysh. Në rregull, njerëz, në përstacionet tuaja shkoni tani! Hapni dyert e hangarit. Kos. Kërkojmë ndjes për të gjitha aparaturat elektronike, pregatituni për efektin lufzues. Çdo gjë në rregull, Bergi? 4. Në të vërtetë jo, zotri. Dikush ka lënë një dhuratë vjetër poshtë sediljes. Duket sikur ka qenë këtu gjithmonë. Mirë tash. Më kujtohet kjo. Ja. Në rregull, le të shkojmë. Chimney, lots of presents to leave under the tree.
Chimneys have to climb. Ooh, ooh, ooh. Santa's coming to you. Up and down the chimney, lots of presents to leave under the tree. Come on, Santa's on his way with the reindeer and the sleigh. Jolly guy. Yeah. Woo, woo. Santa's coming to you. Armor Smata 2000. Kontrolluesi më i fort që mund të blihet këtu. Po e vë, afërsisht mjaftueshëm për një gorill. Këtu drejt, ndoshta duhet ta lë 350. Pëthuaj se harruan për bërësin më të rëndësishëm. Biskotat dhe qumështin për karemin. Trashaluqi ka një agent mjaftë ngusht. Duhet të arri për afërsisht 14 sekonda. Skuadra 2 na dëgjoni. Skuadra 2, marje. Si po shkon me atë sistemin gjurmues? Sa po kapa një imash? Dhe... E zura në qark. Trevor, arruam të të thonim diçka për të lazeri. Po? Është ndërtuar për mbrojtjen nga raketat. Mund të ketë një gjuetje pak më të madhe nga që menduam. Ja ku është. Fiks në kohë. Ka që i parashikueshëm. Gëzuar krishtlindjet, baba gjysh! Po gati, Veronika. Sepse tani po vjen prova jote. Zjarë! Në danë qëmuar, baba gjysh! Farë? Ku shkoj? A i po largohet! Mayday, mayday! Ju flet forca polare një! Baba gjyshi raposht! Për sëris, baba gjyshi praktisi bordi! Krute. Për frenat numri një! Duhet ta zbardojmë slidën me intuitën tonë! Ftohtësia juaj, zotri? Far! Më falë, po, duket se dikut tjetër e ka celuar më përpara. Me një lazer me fuqi industriale! Një lazer? Kjo po që është gjë zgjuar! O, zgjuar! Nuk mund ta besoj! Kush përdor lazerat ditët e sotme? Duket se po bie në një qytet vogël. Kja do të thotë se ai ka ngecur. Nuk mund të largohet. Ai ka rënë flita. Perfekte. Pra, çfarë po presim? Skuadra 2 për bazën. Babagjyshi ka rënë në çati. U konfirmua. O zot. Babagjyshi është mbi çati. Nuk mund të besoj. Është një rakun. E dija që ato mësimet e karates do ishin një investim shumë i mirë. Le ta kapim. Po ja. Jo, jo. Oh, wow. Oh, oh. Oh, oh. Oh, duhet i haja ato pendullat. Wow. Wow, po shiko, po shiko. Pas ka biskota në këtë podrum. Hurja! Ha! Shkoj më ndej! E kapa! E kape! Do t'a zbulojmë edhe do t'a raportojmë. Basit i kemi thënë ndihmën e parë.
e roli e pas ka kapur. Tani të kapa, baba gjysh, tani e imi. Jo, nuk më ki kapur, Gabriel. Jam un, vla yt. Po, si supozohet a di un këtë në errësirë me një baba gjysh në kokën tënde? Kjo po bëhet shumë e lodhshme tani. Të lutem, ma hiq këtë gjën. Baba gjysh, dil kudo që të jesh futur. Me siguria jesh fshehur diku këtu rrugë. Vazhdoj të përsëris të njëjtën gjë. Ishte thjesht një rakun atje lart. Ah, Veronika, ti mos besuese. Më fal pak. Dil. Ka ngecur. Prit pak. Errol bol lëvizë. Nuk e bëj dot. Baba qysh? Po ku jam unë kështu? Koka ime. Wow! Ja dola mban? Unë kapa baba gjyshin. Po, kështu duket. Po ku jam kështu? Qfar më ndodhë në mua? Ndaluesi baba gjyshi 3, marje! Ndaluesi baba gjyshi 2? Po shkoj të marrë djetë. Theme njerë, mos e visë që këtu! Roni, qfar do që të bësh, mos e lërë të dalë. Deri sa të japim konferencë për shtyp. Pastaj do t'i tregojmë botës se baba gjyshi ekziston me të vërtet. Nejse. Unë duhet ta pranoj. Je baba gjyshi më i mirë që kam parë deri tani. Trevor je paska futur veten në telashe të mëdha. Është e vërtet kjo? Shiko, shoku, nuk e di me çfarë po të paguan, por mua nuk më bin dot kollaj. Fillo të paketosh tani. Për çfarë po flet kështu ti, moj vajz? Të dy ne e dim se Trevor i të ka paguar të vish këtu. Sa para? Trevor? Trevor Taylor? Ai është përgjegjës për gjithë këtë? Oh, tani e kuptova. Mund t'i thuash, punë e pashme, por nuk ja dole. Thua i që unë nuk besoj dhe s'kam për të besuar të baba gjyshi. Fundi historisë, pik. Pik e pas besuar të kun, zonjusha Veronika Jean Campbell. Pra, a i të tha emrin tim, a? Veronika, a mund të më ketë reguar a i për një dhurat krishtlindjesh një vajz gjithmon ka dashur, por ishte shumë e turpshme për t'ja reguar njëri ju? Qfar? Ja ku e ke, Veronika? Një përqafim shkopi ma gjithë në sasit të limituar që ndryqon dhe me flokull beri? Gëzuar krishtlindjet. Po ti si... Por... O, Zot, ti je baba gjyshi, apo jo? Je i vërteti? Baba gjyshi është i vërtet? Nuk ma merte mendja? Nuk vërtet, Veronika. Më falni, zoti baba gjysh, zotri? Zoti baba gjysh është baba im. Mua më quen baba gjysh. Dhe tani që e zgjidhëm këtë, mund të mundzjerë është këtu të lutëm. Sepse unë e kam me shumë zëtim. Si të thoni ju, baba gjysh, zotri? Më falni që nuk ju besova. Haroje, kjo është puna ime. O, zotri. Të rrje që paka të litarin atje. Edini, sa për faktin që të ngritën kurth, doja të thoja që unë nuk kam të bëj fare. Oh, dhe i duke të mamë si në filma. Roni, mos! Ti the se nuk do t'a liroje. Po, por unë mendova se ishte fals. Ej, po ku u largua? Qfar bërë me të Roni? Unë? Asgjë. E po, a i duhet të ketë dalë nga dritarja. Shpërdauni, ne duhet ta gjejmë atë. Ndërsa ti qëndro këtu, në rast se ai kthehet. Oh, jo, djalosh, unë do të vij me ty. Për udi i shargjiun, faleminderit shumë. Bërë atë që kishe ndërmend të bëje, Trevor. Tani lëre të lirë. Jo, nuk e kam thirrur akoma shtypin. Duhet i themi të vërtetë njerëzve një herë mirë. Ai nuk do të shpëtoj. Mos e çmendur gjë. Baba gjyshi duhet të dërgoj dhuratat. Duhet i përmbahet një agjende. Ç'të paska ndodhur kështu? Shiko, le të themi thjesht ndoshta se... vetëm ndoshta, ti kishe të drejtë. Vazhdo, fol. Çfarë? Mos duhet të kërkoj falje? Shiko, nuk mund të thjesht ta lëm të shkoj. Mos po e ndihmon gjë baba gjyshin që t'ia mbath? Për sëri? Po, fakti që është i vërtet, tani ndryshon gjithçka. Shht, më duket se të gjova diçka brënda në hangar. Po, kontrolloj unë. Baba gjysh, a jeti? Mos je këtu brenda? Trevor, çfarë po bën?
Ma falë, Roni, por po e bëj për të mirën tënde. Ti vetëm sa do ta pengosh pjesën tjetër të misionit. Hape këtë derë, Trevor. Sa po të ke mbaruar misionit tim, ke e fjallën time të nderit, simik. Jo, hape tani. Unë nuk e besoj që ti do t'i ndjekësh urdhrat. Dhe kjo është më e madhe se ne të dy. Oh, ta tregoj unë qefin ty. Ti më ke lënë mbrapa me agendën time. Baba gjysh, e di që je i natosur. Nuk doja që gjërat të shkonin në këtë mënyrë. Kape! Ej, unë kam shumë punë. Zbrisni poshtë. Të lutem, baba gjysh, e vetëmja gjë që doja ishte të tregoja të gjithve që ti ekziston. E ke prasysh në jetën e vërtetë. Dhe ta duen vetëm pak minuta. E kupton se çfarë ke bërë. Duhet të përfundoj të gjithë Grenlandën para se të lind dielli. Baba gjysh, e vetëmja gjë që po ju kërkoj është një konferencë shtypi. E vogël fare. Po sikur të mjaftohemi me një foto. Unë nuk dijem zumbir. Çfarë ishte ajo? Trevor, mirim, ti sa po bërë problemi im më i vogël. Në regull, fëmi, qëndroni pranë meje. Situata do të ftohet pak. Ky vit do të kishte qenë i përshtatshëm për certifikata dhuratash. Ujvarat e Bedfordit, Mali Welton, Evenly, fshati Masterburger. Jemi komplet në rrugë të gabuar. Jemi me fat që jemi gjallë, rekrute. Jemi vonë me agentën. Jemi në mes të askundit. Dhe kemi humbur kapitenin. Ha? O, gati, rekrute. Ky sapo kthye në një mision shpëtimi. Shko që nuk vija këtu, nuk ka ndryshuar shumë. Tani, ku është ai? Mund të jetë kudo, shef, shikoj e këtë dhe. Është gjeftot këtu, apo më duket mua? Në fakt është pak fut. Mendoj që ka ardhur koha të reatohemi pak. Djema! Baba gjysh, unë tani u lodha vërtet me broçkullat e tua. Tani, më lejoni të numëroj rrugët. 5, 6, 7, 8. Baba gjysh, unë kam janë gjesë për ty. Baba gjysh, mendoj se edhe ti e di. Baba gjysh, ti do të bësh baba kush. Sepse unë kam një listë, kam listën time. Roba të kuqet të mëdha. Elf të vegjet që kërcesh. Mjegër e bardh që sharak. Hey, je shumë i çuditshëm. Qendra tregtare. Ti e ke shumë i nat. Shumë ëmbëlsira. Bën mirë të ruhesh. Sepse unë kam një listë, kam listën time. Ai ka një listë, listën e ti. Po, unë kam një listë. Ai ka një listë. Oh, unë kam një listë, një listë. When I come in, baba gjysh, don't I come in. Kam listën time. Ti e një atë tipin? Është një njohurimi vjetër me emrin Ngrirja. Si kometa Ngrirja për cilën na folën prindrit? Ai sapo ngriu gjysmën e qytetit ton. Nuk kam parë kur ka shumë akull. Është gjithandej. Çfarë ka kundër teje ai? Përveç asaj listës sigurisht. Është histori e gjatë. Por ai nuk po më kërkon që të më uroj për Krishtlindjen. Ai nuk duket shumë miqësor. Keni që lesh nuk të kafshon. Por, më thoni, a ka në një rrug tjetër për tek sheshi? Po, por, e kanë zënë ata. Më duket se ekipazhit tim do t'i duhet të më marrë këtu. Gjysma e së keqes që kam një mjet gjurmues në slit. A mund t'i bëjmë dhe asaj një foto? Ndim, më nëzini jashtë! A ka njëri? A ka njëri? Magjike, a? Në regull. Ja vlen ta provoj. Hapu, sesam! Hey.
shiko, ndoshta ekziston vërtet kjo magjia. Babajysh, këtu lart. Gjitu me litari. Erdhëm të më marrin, falë zotit. Prit një sekund, po fotoja ime. Më vjen shumë keqë, por po më prit një natë gjatë. Adios dhe adio. Gjitu me litari, mund t'ja dalës. Ashtu, vazhdo. Unë duhet t'i haja ato petullat. Vazhdo ashtu, babajysh. Jepi, babajysh. Mos t'dalo. Jema. Nuk mund t'a besoj. Ja ku është! Opa! Mu në shenjë! Opa! Opa! A që godit e bukur, shef! Wow! Baba Gjysh, a je mirë? A mua më pëlqen qumshi me kakao më shumë se a ime vetë. Do shta ti duhet të pushosh pak. Hej, shef! A i shkojnë nga Johan? Po, le të shkojnë të kapim. Prisni një minutë, diçka nuk shkon. Nuk di asgjë rreth atyre fëmijëve. Po, shef, por janë vetëm ca fëmijë. Po, thef, po, e janë shumë të vetë janë fëmijë. Fëmij. Ata i gjuajtën me laser në qell. Kush e di që mund të nga bëjnë ne? Merë mund me këta. Ju lumë të e kapët baba gjyshin fëmijë. Duam t'ju përgëzojmë. Ne jemi përpjekur për qindra vjet, ndërsa ju i arritët brenda një nate. Urime fëmijë, tani dorëzojeni. Largoni tutje. Ai është i yni. Ne e kapëm duke luajtur pastër. Ne! Në rregull pra. Nuk po më lini zgjidhje tjetër. Vërsë ti u godas me topore. Mos më thoni që ai më gjuajti me topore. Atë e quan topore ti? Ky këtu është një topore. Do të më ndihmoni ju apo jo? Me një herë thë. Po, ata janë vetëm një tokë fëmijësh. Ne pritëri këtë. Provojeni këtë farmaci. A e dorëzoni? Shpejt. Ai është imi. Jo, rregulloj unë këtë. Më duket se nuk po më kupton. Kam ardhur për babagjyshin. Është imi. Jo. Ai është imi! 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 Unë e kapaj pari! Jam më i madh se ty! Edhe më i shëmtuar! Nuk është nevoja ta bësh personale! Shpërndauni! Shikoni se mos gjeni gjëra tjera! Unë e kam situatën nën kontroll! Wow! Shikoj gjithë këtë të bërë! Me sa duket nuk do të kemi një kryshlindje të gjelbër këtë vit! Të kapa! Si që farë dreshin të ndodhë ka këtu? A nuk do të dojë ta dje zemër? Hej, largoni një topa bore të fryrë! Hej, mamaja ime ishte një top bore! E drejt ashtu ishte, tani ti do të vish me ne! Au! Bim! Hej, dëgjoni! Çfar? Është qetësi! Ndoshta janë dorëzuar! Nuk e besoj, çfar po kurdis ai? Au! Hidhini topat e borës! Ne kemi diçka që mund t'ju interesoj juve! Ndim! Lëre të shkoj me njerë! Do t'a shkëmbej këtë për atë! Kjo ka shkuar shumë largë, tani lëre të shkoj! Baba Gjysh! Në regull ngrirë! Ngrirja do t'jetë për ty! Në regull ngrirja, më vjen keqë! Ja, nuk të vjen, nuk të ka ardhur kur! Por, do të t'vi! Po, bra tani, kjo nuk ka të bëj me mua! Po përse mos a zgjidhim një herë mirë këtë problem? Po, dhe koha ka ardhur tani. Unë e di çfarë ke dashur prej me gjithë këto vite. E kam fshehur këtu kokë më parë. Ja ku është, e gjeta. Pak me plurë, mirë që se lash Berkin të pastronte. Kjo dhurat është për ty ngrirje. Gëzuar kryshlindjet. Fife, fife! Bëjmë brapa kuqelosh. Mendon se mund të na blesh me atë dhurat? Mendon se mjafton një butollë që ai të largohet? Au! Mos mendon se... Pa! Pa! Çfarë lloj për biçi me respekt për vete mendon se ti... Pushoni të gjithë! Ndoshta unë ngrirja gjithmonë kam dashur një dhurat nga baba gjyshi. Ndoshta kam qenë i lënduar që nuk e mora kur një. Au! Shef, mos po më thua? Se kjo është gjithçka për cilën bëhet fjalë? Një dhuratë kryshlindjesh e pa marrë? Ti je një keqbërës, sillu si i tillë! Po, ajo lista që neve bëmë? Po,
Lisa, dhe edja jote për hak marje. Në regull pra, ajo lista është e vërtet. Por, çfarë është e vërteta në fund të fundit? Ajo që mendoj se është e vërtet, duke ju folur ju shkencërisht, dua të them, mund të mos jetë e vërtet për mua. Nëse doni të merrni me pjesën ligjore, pjesa e ndeshme saj është se ka vetëm një gjë në atë listë. Në regull, ja ku e thash. O, zoti madh, unë nuk e di për ju djema, por unë djem pak si përdoru këto. Dhe i gjitha kjo është shumë turpëruese, ta themi të drejtë. O, zoti madh. Thu mira të rape. Në regull, pra. Po, mere, u lodha me gjithë këta, nuk mundem asta të shoh. E do këtë dhurata, po jo? Fife. Nuk ishem se mundoheshe, a mund të hap tani? E po, janë krysh lindjet. Opa! Është ajo që kam dashur gjithmonë. Unë do ta quaj Teddy. E po kjo histori po merr një kthesë absurde. Oh, kjo nuk është asgjë. Mendoj se kam diçka edhe për ju të tre. Ne nuk mund të na blesh. Kush mendon se jemi ne? Po mirë, fërke. Ja të shikoj. Me siguri drerit tim nuk do t'i mungojnë këto. Një karrote vërtet. Tani mund të marrë frymëlirisht. O, zot babaqysh, një karrot? Unë nuk di çfarë të them. Ndoshta mund t'ju ndihmoj unë. Faleminderit babaqysh. Na vjen shumë keq për gjithë këtë. Pra, pa hatër mbeti, apo jo? Sigurisht që po, është stina e haresë. Mendoj se kemi shkaktuar mjaft dëme. Ndoshta duhet largohemi tani. Do të vish Teddy? Qëndro pranë meje. Do të bëhet ftohtë. Miru pafshi babaqysh, por si ju ka mbetur qefi, ha? Dhe nëse ka ndonjë gjë që mund të bëjmë, ju thjesht na thoni. Mendoj se keni bërë mjaftueshëm. Vazhdoni. Oh, zot, faleminderit shumë babaqys. Shpresoj të fihemi vitin që vjen. A i kishte nevoj vetëm për pak me mendje. Berki, bëj gati drerët tani. Si urdhron, kapiten. Hej, babaqysh. Më faqë që të hopa nga qielli dhe çdo gjë tjetër. Më duket se u rrëmbeva pak si shumë. Mos e vrit mendjen fare. Rëndësi ka që unë i regulova gjërat me ngrirjen. Dhe më mirë të më qëlloj e ti, se sa të më qëllon të ai. E po, ishte një ndert ju takoja, zotri. Një privilegj vërtet. Zotri, mos do na fusti në listën e mistreceve për shkak të kësaj. Do ta shikojmë se si do të sjellën i vitin që vjen, vogëlush. Ti, Veronica Jean Campbell. Po, zotri? Shkenca ka vendin e saj, por po ashtu edhe magjia. Kështu është. Faleminderit, babagjysh. Mua më duhet që të higi tani, djema. Unë mendoj se na mjafton fakti që je i vërtet. Ne të gjithë jemi gati këtu, kur të doni, sot. Po, si thua për atë foton? Në regull, vetëm një. Thoni qesh! Qesh! Dhe tani, bëjmë mirë të nisemi. Duhet të nxitojmë që t'i shpërndajmë të gjitha në kohë. Oh, baba gjysh! A mund të bëjmë dhe një gjë për të ndihmuar? Në fakt, po. A mund të marrë borgjë shkopin tënë? Sigurisht? Kjo gjëja mund të më shpëtoj sonde. Jepi, babagjysh, jepi. Me qëra fjala, Trevori të ka qef. Por unë nuk di asgjë. Në fund të fundit, unë jam babagjyshi. Kjo duhet i shpejtoj gjërat. Wow, a i shkopi e risk ka vërtet shpejtësin. Në regull, band, le ta tundim. Faleminderit për që gjitha, babagjysh. Gëzuar krishtlindjet, të gjithëve, dhe natën e mirë. Zemër nga këndon, zil të lagin hojnë.
kthenim atë lazerin me një herë. E pse me kaq zitim? Gjithsesi të dënuar jemi. Po mendova se e doje shumë atë shkop. Po, e doja. Kuptimi i Krishtlindjeve është e japësh. Po. Më fal që të mbylla brenda. Nuk ka problem. Gjithçka shkoi mirë në fund. Pra, Zanjusha truri shkencor logjik. A je gati të pranosh se unë kisha të drejtë që në fillim? Besoj se e bëra një herë. Më lër ta dëgjoj edhe një herë, të lutem. Ti duhet akoma të më vërtetosh që e gjitha kjo ndodhi, sepse mund të kishte qenë një ëndër, dhe në këtë rast, një ëndër shumë e bukur. Hey, ti nuk mund ta bësh këtë. Sa po e bëra? Më prit pak. Trevor! Zgjohu, zoti Gjumash, mëngjesi Krishtlindjeve. Po të prisnim që të vijet e gjyshja mbrëm, çfarë ndodhi? Mami, babi, nuk do ta besoni kur. Ajo kometa që pikasët ju, ngrirja, në të jetoj një përbinde shakulli dhe aji e urren papa gjyshin. Ose të pak të në aji e urrente. Dhe pastaj erdi për të kapur edhe... Duket si një ëndër e mrekullueshme me birë. E di mirë që t'ingullon ashtu, për ndodhi me të vërtet. Ja, do ta vërtetoj. O jo, aparati im, çfarë ndodhi? O, kamera dhe të prishur kur po luani me topa bore. Ndoshta, ishte vetëm një ëndër. E po, çfarë do që të ishte, nëse do prova se baba gjyshi ekziston, thjesht shiko poshtë premës. Nga baba gjyshi? Bukur, një set shau! Po, është pikër ishte ajo çfarë i kërkova. E po, nuk është fix ajo që i kërkova, për është shumë më i mirë. Baba Gjyshi u kthye, Baba Gjyshi u kthye. Baba Gjysh zbrit poshtë. Oh, zemër, u ktheva. Si të shkoi puna, djaloshi ma? Oh, zot. Pra, u ndeshe me ngrirjen rrugës? U ndesha i me mua. Oh, të duhet vetëm një gjumë i mirë, i dashur. Mendoj se kam nevojë për rreze X. Kaq mirë të shkojë. Le të themi se natës së mbrëmshme do t'i kushtoj një kapitull në autobiografinë time. Pra, kush mund të dikush të gjejë një sanduiç këtu? Jo, faleminderit. Je një babagjysh i mbarë. Zbukurojmë më hollët për Krishtlindje. La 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 la. Pra ja ku e keni. Çpenduri, ha? Ju thash se kjo shfaqje për festa do t'ishte ndryshe. Sigurisht, unë dhe miqtë e mi kënduam disa këngë. Ndenjëm pak me babagjyshin. Shpëtuam Krishtlindjet nga një përbindësh i çmendur prej akullit. Po. Kjo është e gjitha pjesë e zhanerit. Jo, gjëja për të cilën duhet të na vlerësoni është fakti i thjeshtë që ne arritëm të gjuanim babagjyshit me lazer. Më korrigjoni nëse kam gabim, por këtë nuk e ka bërë asnjë njeri në një shfaqje për festat më parë. Më pyesni pse e bëra. Vazhdoni, më pyesni. Ah, jo, nuk ishte që ta bëja atë të më puthte. Edhe pse kjo nuk ishte dhaq keq. Takimi me babagjyshin ishte diçka që çdo fëmijë do ta kishte ëndër ta bënte. Unë vërtetova një herë mirë se babagjyshi ekziston dhe këtë e bëra me shkencë. Referenca vizuale? Dhe jam i sigurt se atje jashtë ka skeptik që do të thonë se kjo ishte vetëm një ëndër. Por unë kam vetëm një gjë për t'ju thonë ju skeptikëve. Gëzuar Krishtlindjet! Dua të them, çfarë tjetër mund t'u thuash skeptikëve? Puna është se nëse nuk e besoni që e ka pa babagjyshin, me siguri nuk e keni parë as këtë pjesën këtu. E do këtë dhurat apo jo? Fife! Oh! Oh, po! Dhe nëse ky nuk është filxhani juaj, atëherë çfarë mund t'ju them? Se cili ka mendimin e ti, janë festat. Le të sillemi mirë me njëri tjetrin, në rregull? Sleigh bells on the way, the reindeer and the sleigh are parking by a chimney close to you. Ho, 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 here comes Santa Claus. Click, clack, reindeer paws are flying high and right on schedule too. Well, games and toys, girls and boys,
just can't wait to see all the contents of the presents stacked under the tree. Ho, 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 as long as we believe it happens Christmas Eve, and all because of jolly old Santa Claus. Në regull. Gati? Në regull. Besoj e i qartë. Pra, unë do t'u hedh një sy rreshtave të ti që... që t'i kuptoj të mijat. Në regull. Më vjen në keqe e godita mikrofonin. Nuk ka problem. Mund të fillosh tani. Pra, po shohim çantat dhe gjërat të duke luftuar dhe presupozoj se sharra elektrike doli nga çanta. Kështu? Deri këtu jemi mirë. Në regull. Mirë, tani vazhdo me një këngë. Le të fillojmë. Po të dëgjojmë. Zbukuroni koridoret me fruta dhe zi, la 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 la. Kështu është, apo jo, në rregull mirë. Një minutë. I shef sheu në çantën time dhe mora sharrën. E drejt, po dal nga çanta me anë të sharrës. Në rregull. Duhet më shumë rritur. Edhe njëherë nga fillimi. Po dal si masakra e sharrës elektrike. Ashtu dukesh. Esakt. Të duhet një kafe. Në rregull. Është falës, është e disponueshme? Në rregull. Sapo të mbarosh. Mirë, e kuptova. Fillo tani. Po. Përqendrohu dhe vazhdo. Mirë, mora vesh. Ne jemi gati. Në rregull, shumë mirë. Jepi pra. Po regjistroj. Në rregull. Zbukuroni koridoret me fruta dhe zil. Zbukuroni koridoret me fruta dhe zil. La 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 la. Përsërite. Zbukuroni koridoret. Zbukuroni qendra tregtare. Edhe një herë. Zbukuroni koridoret me... Au! Zbukuroni koridoret me fruta dhe zile! Zbukuroni! Zbukuroni koridoret! Zbukuroni... Ma fort! E kuptova! Fillo pra! Zbukuroni koridoret me fruta dhe zile! La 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 la! Zbukuroni koridoret me fruta... Dhe me zile! Me çfarë? Si që the deri tani! Me fruta! Zbukuroni koridoret... Me zile! Me zile! Zbukuroni me fruta... Ma pra! Në rregull, u gënaqe. Nga fillimi. Zbukuroni koridoret me çfarë pra? Zbukuroni koridoret me fruta dhe zile. Zbukuroni koridoret me... Me fruta dhe zile, hë pra! Zbukuroni koridoret me fruta dhe zile. Zbukuroni koridoret mirë. Me topa dhe zile. La la la, kjo është tani jepi. Unë mendoj që të bëj... Diçka. Koridoret me fruta dhe zile më duken më zbavithëse. Në rregull, ndryshoj, bëj si të duash. Dhe la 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 mund të përdorim, apo jo? Më lërë të bëjt sa fa la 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 të tjera, sikur po më ndjekin. Në regull. Fala, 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 fala la la. Po më regjistron? Po. Fala la, fala la la la, fala la la la. Po t'il nga ritmi tani. Fala la, fala la la, fala la la la. Mjaft luajtëm tani, vazhdo me këngën. Do tjetërën? Vazhdo me zbukuroni. Zbukuroni? Vazhdo me këngën tani. Zbukuroni. Zbukuroni, zbukuroni! Koridoret! Koridoret! Me fruta dhe zile! Fruta dhe zile! Falalalala! Falalala! Kjo nuk ishte dhe aq keq. Në regull, u gnaqe? Sigurisht. E po kjo nuk funksionon. E po ato e di vetëm unë.
Më lër të bëj falalala, fala. Sa minuta? Përreth 37 minuta. Dëgjoj këtu. Po. E di që nuk kemi kohë? Po. Duhet të vazhdosh këngën. Të vazhdoj? Po, edhe një herë nga fillimi. Në rregull. Por kësaj radhe seriozisht ama. Me që qënga kështu, le të vazhdojmë. Dëgjoj. Po. Pas sinjali duhet fillosh. Po e sjell njëri atë kafën time?